Opozita shqiptare nuk i tren vetë para lajmërimeve të kreu të kuvendit, Talat Xhaferi, i cili deklaroi se ka mënyra për zhbllokimin e kuvendit. Derisa Xhaferi nuk flet për mënyrat e zhbllokimit, Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa thonë se në rast nevoje janë të gatshëm të radikalizojnë masat bllokuese në kuvend. Jo vetëm komisionit, por ne do bllokojmë edhe kuvendin edhe seancat. Dëshmojmë që zërit edhe të 2000 votuesve shqiptar nuk mund të heshtet as nga kryetari kuvendit, po as nga një subjekt, po as nga asnjë subjekt tjetër politik. Se si blokohen seancat, ai na ka mësuar vetë, thotë nga koha kur i lexonte romane nëpër komisione. Recepi thotë se kroi kuvendit me pa të drejtë kërkon për kthimin e 2000 amendamenteve. Pun kjo e cila si pas ti është e administratës Liqvansit. Detyra jonë është i dorëzojmë dokumentet në gjuhën Shqipe, detyra administratës leti përkthejnë, atë punë e kanë. Jo, na i kthejë neve si të pa kompletuara për të përkthyer ne, që është jo demokratike, jo njerëzore, jo qytetruese. Nëse ka guxim kryetari kuvendit, mos na i kthejë neve propozim ligjit apo amandamente vetëm gjuhën Shqipe. Letë ja kthejë qeverisë, letë ja kthejë ministrave, që cilët i sjellin vetëm gjuhën maqedonase, janë të obliguar të sjellin dy gjuhë. Opozita momentalisht ka bllokuar disa ligje me rreth 3000 amendamente. Alianca dhe Alternativa janë për takim liderësh për të gjetur zgjidhje ndaj propozim ligjit për shtetësi, por në takim duan të bisedohet edhe për tema tjera si pandemia dhe masat ekonomike. Derisa nuk zhbllokohet procedura për miratimin e ligjit, opozita nuk e hiq dorë nga bllokadat, madje paralajmëron bllokimin e çdo ligji, përjashtim atyre që ndërlidhen me pandeminë dhe masat ekonomike.